Rreth 40 medikamente janë bërë pjesë e paketës së rimbursueshme hyrë në fuqi që me datën 5 të këtij muaji. Këtë e konfirmon drejtori i Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor në qarkun e Shkodrës, Markens Shllaku, teksa shton se këtë vit është shtuar gama përfshirjes në rimbursim, kryesisht për të sëmurët kronik dhe për herë të parë përfshihet medikamenti Herceptinës. Lista e re e barnave për vitin 2018 është futur në fuqi që me datë 5/5/2018. Lista ka qenë publikume minimalisht 2 javë para në faqen zyrtare të Këshillit të Ministrave, si vendimi i Këshillit të Ministrave. Kjo list ka ndryshimet e veta. Ne kemi barna të rinj që janë futur në skem, barna të cilët janë në gjendje në përfarmaci. Aktualisht ne kemi për pjesën e sistemit kardiovaskular, kemi disa barna të rinj që nuk kanë qenë më përpara. Kemi gjithashtu disa barna të rinj për pjesën e smundjeve kanceroze që jepen nga spitali rajonal dhe qësu të eja. Kemi një shtrirje të skemes për insulina të cilat nga një kufizim në 5 pena, sot jemi në 8 pena kufizim, pra që thjeshtohet procedura përkatëse për përfitimin e tyne nga pacientët. Dërko drejtori Shllaku shprehet se barna të rekomandohen nga spitali ose mjeku i familjes. Janë risi të cilat janë në implementimi sipër, pra asnjë gjë nuk mund të kryhet në një moment të veçantë, por është një proces në vazhdimësi. Protokollet përkatëse, lista e barnave, komunikimi me mjekun, komunikimi me farmacistin është i rëndësishëm në mbarvajtjen e punës. Përveç 40 barnave të reja që do të rimbursohen nga shteti për të gjithë njerëzit në nevojë, do të përfshihet si një zgjidhje përfundimtare edhe Herceptina, një zgjidhje jetike për ilaçin e xhirit. Përveç se i shtrenjtë ishte edhe problematik, tani më do të jetë tërësisht falas, ndërkjo kjo do të jetë edhe një përfitim për shtresat në nevojë, pasi tashmë lista është pasuruar ndryshe nga vitet e tjera.